Tensionet në veri janë rikthyer. Shkak për këtë dyshohet se janë zgjedhjet e jashtëzakonshme që do të mbahen më 19 maj. Këtë tha vetë drejtori i policisë së Kosovës Rashid Çalaj gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për të drejtat e komuniteteve dhe kthim. E tensionuar po shumë, sidomos tash para këtyre zgjedhjeve lokale që pritet të bëhen. Unë them që në veri është situata më ndryshe se sa në pjesën tjetër të Kosovës për faktin se qysh shumë vite më parë kemi tensionet e ndryshme, dhe tensionet e ndryshme vinë si pasoj e grupëve të ndryshme të interesit. Ky shtoi se pavarësisht rrethanave politike, policia do të garantoj siguri për të gjithë. Edhe në veri ndodhin disa ndryshime shumë shpejt në strukturën aktuale që është në drejtë rajonale të policisë dhe në disa stacione policore. Me qenë se takimin e fundit që kemi bërë së bashku me kolegët dhe me profesorët e ambasadës amerikane, mesazhi ka qenë i qartë që policia dhe politika janë dy gjëra këtë ndryshme. Çalaj tha se nga periudha janar deri në mars të këtij viti janë evidentuar 4 raste të krimeve ndërëtnike. Sa i përket atyre të trashëgimisë kulturore, në këtë tremujor janë regjistruar 25 raste. Ndërkohë rastet e përgjithshme të krimeve sipas drejtorit të policisë kanë shënuar rënje, derisa shtoi se kanë ndodhur 7 raste të vrasjeve, për të cilat policia ka arritur të zbuloj kryerësit gjatë këtij viti. E ministri punëve të brendshme Ekrem Mustafa, që po ashtu raportoi para këtij komisioni parlamentar, tregoi për punën që po bën policia në ndjekje të grabicëve. Sa i takon veprimeve të ndërmuara për arrestimin kemi për gabitjet e hëmëtuara në vitin 2018 janë arrestuar diku 107 persona. Personat arrestuar për gabitjet e hëmëtuara në periudhën janar shkurt të vitit 2019 janë vetëm 23 persona. Mustafa tha se ministria që drejton është e përkushtuar në ruajtjen e rendit dhe zbatimit të ligjit për të pasur një ambient të sigurt për të gjithë qytetarët.